Sinqerisht tham, u mërzita për largimin tënd. Do të mungojnë ato kunjet, besoj. Kunjet, shakat, si person, sinqerisht tham, të kam mësuar. Edhe unë gjithashtu. Realisht. Ti e di shumë mirë që të vlerësoj, kam fol shpesh edhe të kam respektu. E di. Edhe unë kik, edhe unë kik. Këshillu. Edhe jena gricë, jena ngacmu. Ne jena si maca me një, një me ata, është. Ne jena, kena shiju, dita me radhë. Edhe këtë raportin tonë, gjithashtu të them që më vjen keq që nuk eci gjitha me radhë, po siç e thash dhe për Mendelun që ca gjëra thjesht Na dy jena shumë tipa ndryshe, po kjo nuk do më thonë që s'mujna me pas një raport po njerëzore, po. Që sinqerisht e kena pas të Patjetër edhe do jetë, patjetër edhe do jetë prapë. Një emër ma vure, babgjysh, që do më shijoj gjatë, edhe e kam përdor kudo, e përdor, vazhdoj ta përdor, e më pëlqen. A më mëson që më nxin. Për ta bëj fiks babgjyshin, biles, tri me xheke kështu edhe tri kështu si ato. Tri ta mu. Edhe, hë? Që po thoj? Jo, besoj të nxin nxin atë qesh kur e shoh që poston në rrjetet sociale. Po patjetër, patjetër, mu pëlqen. Katerina ishte gjithashtu shumë kënaqësi. Për çdo gjë të falenderoj se ne kena pas takimin e parë fare bashk, edhe ka qenë shumë gjë e bukur. Dhe e kena kalu shumë momente të bukura, edhe hajde të përqafoj. Oh, oh, vram. S'ke se kur ai përqafimi, atë të vila. E ishte kështu, e ndjerë.